janë kapur 4 persona, mes tyre një pjesëmarrës. Policia e shtetit ka arrestuar 4 persona të cilët dyshohet se kanë lidhje me grabitjen e ndodhur në datën 9 prill në aeroportin e Rinasit. Mësohet se 3 prej tyre janë bashkëpunëtorë, ndërsa njëri prej të arrestuarve dyshohet se ka marrë pjesë në grabitje. Pas ditën e sotme janë ushtruar kontrollet e imtësishme në qytetet e Tiranës, Elbasanit dhe Fushë-Krujës. Policia dhe prokuroria nuk kanë dhënë detaje për personat e arrestuar.